Në kuadër të sensibilizimit për të zgjidhur arsimin profesional, ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi ishte në shkollën e mesme bujësore Rakip Kryeziu në Fier. I shoqëruar nga kryebashkiaku Subashi, Klosi vlerësoi se investimi në arsimin profesional ka hapur rrugët e punësimit për shumë të rinj. Një djalë apo një vajzë që baron arsimin profesional ka shumë mundësi. Që jo vetëm në biznesin e tij, në familjarin e tij, në bujësi, por të ndihmojë dhe të hapë një biznes për gjithë komunitetin. Çdo fëmijë, djalë apo vajzë kësaj shkolle do të ketë mundësi që të jetë një pikë referimi nga zona ku ai vjen. Më pas, ministri Klosi vizitoi panairin me punime të nxënësve nga shkollat profesionale të qytetit të Fierit, Beratit dhe Lushnjës.